Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se vini në 360 grad. Presidenti Republikës Ilir Meta ka bërë akuzat të forta ndaj qeverisë në lidhje me zgjatjen për 13 vite rresht të kontratës për koncesioni midis Këshillit të Ministrave dhe Shoqërisë Koncesionare Tirana Airport. Meta ka cilësuar kontratën shtesë koncesionare të përpiluar me ligjin 16 datës 8 shkurt 2021. Një procedur antikushtetuese, skandaloze dhe antiligjore. Për mua ka rëndësi të gjithë të bëjnë thirrje që shqiptarët të marrin pjesë në votime dhe u bëj thirrje gjithë qytetarëve të shikojnë ku e kanë qendrën e votimit, ta verifikojnë që tani. Se mos ju bëjnë lojra edhe i shpërngulin për t'i hutuar. U bëj thirrje gjithë dhe të shkojnë të rinovojnë kartën identitetit siç bëra unë, të shkojnë gjithë. Dhe nëse nuk i lënë apo u krijojnë probleme, do të hapet edhe i portal të unë presidencë për qytetarët të informojnë gjithë shqetësimet dhe presionet që u bëhen për zgjedhjet, që nga këto historit që kemi dëgjuar të kartave, që nga këto historit e heqje dhe në punë, të marjes punë me këto kontratat shu 2 mujorshe, 3 mujorshe, përdorimit të elementve të caktuar pa përgjeshëm, të policisë për presionet të administratës shtetit e gjitha me radhë. Kështu që tani 25 prilli është gjëja më e rëndësishme, Shqipëria ka njëmi probleme, po të gjitha fillojnë edhe zgjidhen me referendumin e 25 prillit. Aty rivendoset rendi kushtetues, sepse në themelet e kushtetutës Shqipërisë janë zgjedhjet e lira, është pluralizmi politik, është vota e çdo qytetari dhe presidenti e ka votën të barabartë me çdo qytetar të Republikës së Shqipërisë. Kush bën presion tek vota, ai të dhunon pronën private, ai të bën gjithë të zezat që i ndodhin një qytetari apo një familje për ato arsye që dim se si janë zhvilluar për fatkeq zgjedhjet e kaluara, prandaj është pengesë akoma që nuk na i cilë njëri negociatat edhe pse janë marrë shumë fletë lavdërimi për cilë negociatave në të kaluar, në pejo, janë bërë festa, janë hapur shampanja. Ato janë si të bravo Shqipëria socialiste. Po. Zëti President, Ergjus Gjenshë, 24. Zëti President, ju thatë se në referendumin e 25 prillit, si që që cilësoni ju zgjidhet parlamentare, ju do keni një votë. Aty do shpërnit dhe vullnetin të uajtë. Kjo është demokracia, që shdo se cilit këtë një votë. Pa tjetër, Zëti President, a do e shojmë Ilir Metën për sëri në shesh në 2 mars? Tani, e para e Ilir Meta nuk vuan të dalë në përsheshe. Tani mund detyrojmë të dalë më shumë në rrugë, në bulevard, se do thonë jo. Sepse unë vetë të e këshyrim në bashkinë e Maliqit Kosh, jeton ai, vetë të pi një gotë raki atje, bilas raki nuk pim të Ambrozia, dhe mas dy ditësh, ai ish ushtarak, njëri shumë i nderuar, jeton vetëm me zonjën e tij në shtëpi. Ndërsa jemi në ditën e fundit të afatit ligjor për regjistrimin e koalicioneve në selinë e Partisë Demokratike ka nisur lëvizjet e fundit. Një takim me kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha ka patur kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu, ndërsa ka negociata edhe me FRD-n e themeluar nga Bamir Topi, por e drejtuar nga Sali Shehu. Nga ana tjetër, mësohet se LSI do të dalë vetme në zgjedhje, por jo në një listë me PD-n. Kur jemi në ditën e fundit, afatit ligjor për regjistrimin e koalicioneve në selinë e Partisë Demokratike kanë nisur lëvizjet e fundit. Në takim me kreun e Partisë Demokratike, Lulzim Basha ka qenë kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu, ndërsa ka negociata dhe me FRD-n e themeluar nga Bamir Topi, por e drejtuar nga Sali Shehu. Partia Demokratike është në negociata dhe me partitë të vogla, ndërsa fokusi është te partitë parlamentare. Mësohet se Lëvizja Socialiste për Integrim do të dalë vetme në zgjedhje dhe jo në një listë me Partinë Demokratike. Burime nga LSI-a bëjnë me dije se ka pasur dhe negociata me kryetarin e PSD-s Pascal Milo, por ende nuk ka asgjë zyrtare për bashkëpunimin midis tyre. Në zgjedhjet e 25 prillit do të kërkojnë votën e qytetarëve për të përfaqësuar në parlament 40 subjekte zgjedhore, nga ku 35 janë parti, ndërsa 5 të tjerë janë kandidat të pavarur. Në fletën e votimit pritet numri i subjekteve të mos jetë 40, pasi disa prej tyre do të bashkohen në listën e Partisë Demokratike dhe do të përfaqësohen në listën e kësaj partie si partia më e madhe.
Gjatë mbrëmjes së dieshme, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka mbyllur negociatat për të qenë në një listë me Shpëtimin Drizin e PD-s, Artur Roshin e Ballit Kombëtar dhe me PLL-n. Ndërkohë më herët Basha ka mbyllur marrëveshjen me PA-n e Agrondukës, me PTK-n e Nardokës, LZK-n e Dashamir Shehit, ka një dakordsi për të qenë në një listë me PD-n dhe PPD-njën Evangjel Dules dhe Partinë Republikane Fatmir Mediut, por që ende nuk ka dakordsi se si dhe sa do të jetë hapësira e tyre në listë. Ndërkohë Lëvizja Socialiste për Integrim do të jetë në fletën e votimit si subjekt zgjedhor më vete dhe në disa qarqe pritet të bashkëpunojë me Partinë Demokratike. Por dita e sotme është afati i fundit për regjistrimin e koalicioneve parazgjedhore në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Pasi është firmosur marrëveshja e koalicionit me Partinë Demokratike, kreu Fatmir Mediu në një deklaratë për mediat tha se kjo marrëveshje plotëson të gjitha marrëdhëniet e domosdoshme opozitare për të pasur një koalicion funksional dhe fitues në zgjedhje. Marrëveshja që firmosëm sot është një marrëveshje që ka 2 ditë që negociohet dhe është një marrëveshje që besoj plotëson të gjitha marrëdhëniet e domosdoshme opozitare për të pasur një koalicion funksional dhe fitues në zgjedhjet e 25 prillit. Dhe kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme. Brenda asaj padyshim është konsideruar çdo gjë që është e vlefshme për ta bërë sa më aktive çdo parti politike dhe çdo kandidat në mënyrë që të kemi zgjedhje lira të ndershme dhe 25 prill të fitojnë shqiptarët. Ju do ta shikoni marrëveshjen dhe marrëveshja përcakton edhe raportet e partive politike se si duhet të jenë. Pra, kjo është një marrëveshje e cila besoj ka përmbledhur në vetvete të gjitha marrëdhëniet, qendrimet që i shërbejnë fitores zgjedhjeve dhe padyshim marrëveshja i jep edhe autoritetin ligjor Partisë Demokratike për si partia lider që të përcjellë pasaj në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në bazë të dhënave të kësaj marrëveshje apo akte të kësaj marrëveshje edhe raportet politike të çdo partie politike. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe kryetari i LSI Kryemadhi kanë vendosur që të kandidojnë në lista të ndryshme në 9 qarqe të vendit dhe me një listë në 3 qarqe të tjera. Qëllimi është që të mos humbas asnjë vot opozitare dhe thellimi i rezultatit në ato qarqe ku duhet bërë diferenca, siç është Tirana, Durrës, Elbasani, të cilat ose duhen fituar ose duhen nxjerr barazim, në mënyrë që opozita e sotme të jetë majorancë nesër. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë vendosur që të operojnë përmes një skenari për të maksimizuar votën e tyre. Basha me Kryemadhin kanë vendosur që të kandidojnë me lista të ndryshme në 9 qarqe të vendit dhe me një listë në 3 qarqe të tjera. Qëllimi është që të mos humbas asnjë votë opozitare dhe thellimi i rezultatit në ato qarqe ku duhet bërë diferenca, siç është Tirana, Durrësi, Elbasani, të cilat ose duhen fituar ose duhen nxjerrë barazim në mënyrë që opozita e sotme të jetë majorancë nesër. Kështu Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim do të garojnë secila me listën e vet në Tiranë, Durrës, Elbasan, Korçë, Fier, Lezhë, Shkodër, Berat dhe Vlorë. Lëvizja Socialiste për Integrim do të ketë edhe mbështetjen e Pascal Milos të PSD-s. Mësohet se Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim do të karojnë me një listë në qarkun e Dibrës, Kuksit dhe Gjirokastrës, ku ka një numër të vogël votuesish. Pritet që Lëvizja Socialiste për Integrim të nxjerrë një listë fiktive në këto tre qarqe, po do të ketë vetëm efekt ligjor pasi mbështetësit të kësaj partie do të ftohen që të votojnë kandidatin e LSI-s në listën e Partisë Demokratike. Gjatë prezantimit të programit për energjinë, kryedemokrati Lulzim Basha ka thënë se do të liberalizoj tregun energjisë elektrike, ngritjen e bursës së energjisë si dhe uljen e faturës së energjisë për 70% të familjeve. Gjatë prezantimit të programit për energjinë, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka thënë se do të uli faturën e energjisë elektrike për 70% të familjeve shqiptare, duke ngritur një sistem faturimi me dy fasha duke ulur çmimin e energjisë për ata që konsumojnë deri në 300 kWh në muaj. Gjatë 8 viteve të dështimit të Ramës na thanë se çmimi i energjisë nuk mund të ulet, por ja që është e mundur. Dhe kjo varet vetëm prej nesh. Nëse duam ndryshim, duhet heqim qafë Ramën dhe të ulim çmimet. Ndaj kemi punuar prej muajsh mbi një plan pune efikas që do të çojë në uljen e çmimit të energjisë dhe do të përmirësojë gjendjen ekonomike në Shqipëri. Sot jam i lumtur t'ju prezantoj disa nga pikat kryesore të këtij plani. Ta fillojmë me energjinë. Thelbi është të krijojmë konkurrencë e cila do të sjellë uljen e çmimeve. Edhe për këtë plan ne i qëndrojmë parimit, nëse nuk e zbatojmë, nuk kërkojmë një mandat tjetër. Ja dhe pikat kryesore të planit ton, Shqipëria fiton energjinë. Ne do të ulim faturën e energjisë elektrike
për 70% të familjeve shqiptare, duke ngritur një sistem faturimi me dy fasha dhe duke ulur çmimin e energjisë për ata që konsumojnë deri në 300 kWh në muaj. Ne do të liberalizojmë tregun e energjisë elektrike, duke u dhënë konsumatorëve mundësinë të zgjedhin vetë se të cili operator do të blejnë energjinë. Në funksion të kësaj, angazhimi ynë kyç është ngritja e bursës së energjisë. Biznesi do të furnizohet më lirë dhe më mirë, duke rritur kështu konkurrueshmërinë e tij dhe mundësitë për të gjeneruar punësim. Ne do të zhdukim nga qarkullimi i gjeneratorët sepse është skandal për ekonominë shqiptare që në vitin 2021, siç e dëgjuam edhe nga vetë dhënat e Bankës Botërore, gati gjysma e bizneseve deklarojnë se përdorin gjeneratorin për furnizim. Investimet në rrjetin e shpërndarjes do të shkojnë atje ku duhet, dhe jo të zhduke në gjepat e administratorëve të korruptuar. Kompanitë publike do t'i kthejmë në ekonomikisht qëndrueshme me fokus kryesor mirë administrimin e OSHE-s. Unë angazhohem për bashkimin e tregjeve të energjisë me Kosovën, duke kombinuar prodhimin nga tecet në Kosovë për energji elektrike bazë, ndërsa ajo e prodhuar në Shqipëri do të përdoret për të mbuluar kërkesën në kohën e pikut. Xhelal Mziu, drejtuesi politik i Partisë Demokratike për Qarkun e Dibrës, ka qenë pranë familjeve që ende jetojnë në çadra pas tërmetit. Banorët thonë se nuk kanë përfituar financime për rindërtimin e shtëpive. Këtu ndodhemi në fshatin Bel të Klosit. Po kalon në dimri i dytë dhe pjesëtarët e familjes Mehmet Kacelit ende jetojnë në çadër me shiut dhe dëborës. Statistikat thonë se janë 200 familje të cilave u janë dëmtuar shtëpit në zonën e Klosit për shkak të tërmetit. Dhjetra familje jetojnë ende në çadra pasi nuk kanë përfituar financime për të rindërtuar shtëpit e tyre. U kanë premtuar për të rindërtuar shtëpinë apo jo? Po për të një po të ndalë, që do të një mërë me fjallari, një jarë, një mashtë. Ja, dhe në ta, pak nësi ka e punë që jenë njëmë me atët gjitha, po dhe se këtu nuk e di, unë që nështë pa i bashkisë, mëse, po pak e nështë me po një, mu po, në, si kikur, ku, në kohë e kjellët në shpejt, era, se, jo këtu në qatë, dhe se ko gjithë e ko qatë. E po në ti vetë o mërti zhu, po hajtë, po të shni. A është e vështirë tjetë është ndimur në qatë? Prej holit, është se, nuk ka që të bo bashkia, se unë nuk e kënë mërasje pa pret, me nuk kjese du me bërë planet, du me mojnë që dhe këpër bashkisë, ja ku e kërë një të, për zote një hesi, këmë shku në zirë, për 30 vetë shkëm shku një me mojnë dhe këmë bashkisë. Të ne, mërashmë qafë, ne, së bo, e, punë, e ne këmë bërë me borës, për zote, dhe të bërë. I ketë punësuar njëzë tjerë të shpisë? Veç shunim, kom që ka jetë makinë, 500 lekë plakë, se 2 metri, 2 të dhe asë një gjotë tjetë për zotë një, vishë një të gjotë një lekë mi. Pasi që Shqipëni jemi këtu në njësinë administrative të Klosit, jemi tek Mehmeti i cili me 26 nëntorë të 2019 është dëmtuar shtëpia dhe është certifikuar si e pa banushme. Që nga jo të ditë dhe dhejmë sot Mehmeti bashkë me familjen e ti prej 5 vetash jeton në qadër, kanë kaluar ditë dimra, dhe qeveria jo vetëm që nuk i ka gjetur mundësinë e ndërtimit të shtëpisë, por nuk i ka dhënë asnjë qindark nga buxheti i shtetit, madje jo vetëm nga buxheti i shtetit, por edhe nga fondi akorduar nga shtetet e Bashkimit Evropian, por edhe mjaft donator të tjerë. Është vërtet skandaloze, po themi, që të jetosh në qadër në këto kushte mizerabël, u dështë ardhja jonë për të parë njëherë kushtet e vështirë në cilën jeton. 5 veta në një shtëpi me një pension prej 60.000 lekësh. Gjatë një takimi që ka pasur me fermer dhe qytetarë të Divjakës, Angeleda Libeaj ka thënë se Shqipëria me Edi Ramën ka ngelur në vend numëro. Gjatë qeverisjes së Edi Ramës, Shqipëria ka njohur vetëm largim të popullsisë nga vendi për të mos u kthyer më. Ikim, tamam sikur ky vend të jetë i mballkuar. Nuk është i tillë. Nuk është i tillë. Kjo tokë nuk është e mballkuar. Shqipëria ka mbetur në vend numëro me Edi Ramën për kostot e jetesës. Mbani mend se si e filloi? Do vështet, do vë rregull,
E si e vuri? E filloj me energjin elektrike. U detyrua njerëzit të paguajnë e të shesin plaçk e plaçk 38.000 shqiptar të varfër se s'kishin të paguanin energjin i futin burë. A pse ky është shteti? Pra shteti na qenë kërka thjesht dhe vetëm polici që vjen me shkop e me pranga dhe e kap atë punëtorin e shkret, atë papunin, atë krye familjari dhe mere rrasë burë. Ky nuk është shtet. Ja, ky nuk është shtet. Jo është diktatur. E dim fare mirë se çfarë është. Shqipëria ka mbetur në vend numro me Edi Ramën për shëndetësinë. Shëndetësia falas. S'do të paguani më gjë. Ku jemi sot? Të gjithë e dim. E kam thënë, do ta them edhe këtu, që është fatkeqësia më e madhe e shqiptarëve. Kur halli sëmundja i Z, shkojnë në spital me barel e kthehen me arkivol. Fatkeqësisht, kështu ndodhë. Kujt duke ka rënë? Halli madhë për të shkuar në spitale. E që s'ka mjek, se ka nikur, elita, e infermier, se ka nikur. Po sot nuk gjen asgjë. Departamenti Amerikan i Shtetit ka përzgjedhur 12 persona si kampion të luftës ndaj korrupsionit në vendet e tyre. Janë të gjithë njerëz të cilët janë impenjuar me hetime dhe zbulime të korrupsionit në vendet nga ata vijnë. Departamenti Amerikan i Shtetit ka përzgjedhur 12 persona si kampion të luftës ndaj korrupsionit në vendet e tyre. Janë të gjithë njerëz që janë impenjuar me hetime dhe zbulime të korrupsionit në vendet nga ata vijnë. Një pjesë e tyre janë larguar nga detyra. Të tjerët vazhdojnë punën dhe për këtë kanë marrë dhe vlerësimet 12 kampionët antikorrupsion, të cilët morën çmimin antikorrupsion nga Departamenti i Shtetit janë: Diana Salazar, Ekuador; Ruslan Rajaboshapka, Ukrainë; Victor Soto, Filipine; Francis Ben Kaifala, Sierra Leone; Ibrahima Khalil Gueye, Guinea; Dhuha Mohamed, Irak; Anjali Barduaj, Indi; Juan Francisco Sandoval Alfaro, Guatemala; Mustafa Abdullah Senala, Libi; Sofia Pretrik, Shtetet Federale të Mikronezis; Bolot Temirov, Kirgistan; Ardian Dvorani, Shqipëri. Presidenti Ilir Meta ka zhvilluar një vizit në familjen e 25-vjeçarit Klodian Rasha, i cili është vrar nga polici në detyrë. Presidenti Ilir Meta ka qenë për një vizit në familjen e 25-vjeçarit Klodian Rasha, i cili u vra nga polici Nevaldo Hajdaraj. Kujtojmë se ngjarja e rëndë ndodhi në datën 8/10 të vitit të kaluar në zonën e Laprakës, ku 25-vjeçari u qellua për vdekje nga polici pasi kishte shkelur orën policore. Mësohet se presidenti i Republikës Ilir Meta, shpritur nga babai dhe nëna e Klodianit, si dhe të afërm të tjerë të tyre. Familjarët kanë thënë se presidenti Meta ka preferuar që të shkojë në familjen e tyre për ngushëllim. Ata janë shprehur se presidenti nuk ka dashur që kjo vizitë të politizojë. Në qytetin e Durrësit është arrestuar një person i cili ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar pasi ishte dënuar nga gjykata e Bolonjas me 23 vite burg. Interpol Tirana në bashkëpunim me Interpol Romën vijon procedurat për ekstradimin e këtij shtetasi drejt Italisë. Strukturat e policisë vendore të Durrësit në vijim të punës për kapjen e personave të shpallur në kërkim ndërkombëtar si rezultat i shkëmbimit të vazhdueshëm të informacioneve me Interpol Tirana kanë bërë të mundur lokalizimin dhe arrestimin provizor të shtetasit Islam Kasa, 53 vjeç, banues në lagjen 13, plazh Durrës. Personi në fjalë është arrestuar nga policia e Durrësit pasi ky shtetas është dënuar në Itali me 23 vite burg për veprën penale të trafikut të narkotikëve. Ky shtetas ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Roma pasi gjykata e apelit në Bolonja të Italisë me vendimin e datës 18/6/2019 e ka dënuar me 23 vjet, 1 muaj e 7 ditë burg për veprën penale trafikimi drogave, parashikuar nga Kodi Penal Italian. Interpol Tirana në bashkëpunim me Interpol Roma vijon në procedurat për ekstradimin e këtij shtetasi drejt shtetit italian. Sipas informacioneve që vijnë nga policia e shtetit, në 24 orët e fundit 994 qytetarë janë çuditur pasi nuk kanë respektuar masat anti-Covid. Sipas njoftimit 986 prej tyre janë ndëshkuar me masën 3000 lek pasi nuk kishin vendosur maskat mbrojtëse. Policia e shtetit ka njoftuar se në 24 orët e fundit 994 qytetarë janë gjobitur pasi nuk kanë respektuar masat anti-Covid. Sipas njoftimit, 986 prej tyre
janë dëshkuar me masën 3.000 lek, pasi nuk ishin vendosur maska mbrojtëse. 192 shtetas janë dëshkuar për faktin se udhëtonin në mjete private me persona me të cilët nuk kishin lidhje familjare apo në mjetet e transportit publik pa vendosur maskat mbrojtëse. Gjithashtu gjatë të kontrolleve është konstatuar një subjekt që ushtronte aktivitetin në kundërshtim me protokollet e sigurisë. Për administratorin e këtij subjekti është vendosur masa administrative 1 milion lek. 7 shtetas janë konstatuar duke lëvizur në këmbë pas orës 20, janë dëshkuar me masa administrative 10.000 lek.